Në 94 vjetorin i lindjes, Kasem Trebeshina, personazhi kontrovers që vuajti bugjet komuniste, duket se mbetet sërishmi jashtë portave të larta të letërsisë. Anipse, letërsia e tij pat ngjallur, po aq sa vet autori kërshërinë e studiuesve dhe lexuesve që munden ta zbulonin në liri. Të drejtën në gjallë i harruar, edhe në mëshim i harruar, megjithatë si rregull i shkruar dhe i pashkruar, shkrimtari është në gjuhën që ka shkruar, a është pjesë e letërsisë shqipe. Për arsye vetëm letrare, sepse Trebeshina në njohjen time është autori që luftoi si askush kundër realizmit socialist. Është një nga pengimet që lexuesi nuk po shkon. Nëse ne do të rendim pas biografisë, ne do t'i humbasim shkrimtarët që të gjithë. Pos letërsisë që njihet së paku prej plangut që ja ka ënda letërsinë si oaz kënaqësie, si oaz studimesh, ai ka lënë pas në dorëshkrime vepra që ende ruhen nga familja, strukur në një shpërfillje të kahmotshme. Pjesa e tregimeve, pjesa e novelave, edhe tekste romanesh janë të pabotuara. Familje ti është trashëgimtare, ma dje në vitet e fundit të jetës, Trebeshina pati filluar ti kalonte në anglisht veprat e ti. To janë pronë e familjes, por janë pronë hipotetike e kulturës shqiptare. Trebeshina vion tjetë i pabotuar, janë gati 50% e teksteve të ti në prozë, e teksteve në poezi, e teksteve eseistik, i ka marrë në përduar sa për t'i shfletu. Derisa të zhveshim për letërsisë autorin për të fokusuar të arsyet letrare duke më njanuar ato jashtë letrare, mund t'i qasim i veprave të ti duke gjetur gjurme të një stili e rrime që dikur që e ndaluar. Një nga njerëzit që luftoi socrealizmin, ai endi si kundër përgjigje ti surrealizmin. Dhe surrealizmi i pranishëm në disa nga veprat e botuara, kam parasysh tu Odin Motvalsen, kam parasysh tu Rruga e Golgotës, kam parasysh Cezari niset për luftë, tregtari i skeleteve. Un e kam ndesh dhe në tekstet të dorëshkruara. Dhe një lloj teatri absurd bartet në dramat e tij. Shkrimtari u nda nga jeta 3 vite më parë dhe u përcoll në heshtje veçim, siç edhe pati jetuar.